Vaksinimi kundër frutit ka filluar dhe në qendrat shëndetësore në Instituti Administrativ të Qarkut. Në Novosel ka filluar aplikimi i vaksinës tek moshat pediatrike, fillimisht te fëmijët e moshës 1 vjeç, të cilët e kanë të parashikuar në kalendar, për dhyar më pas tek moshat më të rritura, të cilat nuk e kanë bërë ende vaksinën, si dhe për fëmijët e lindur në vitet 1980-1990. Nga mjeku i qendrës shëndetësore në Novosel, bëhet me dije se deri më tani nuk ka asnjë rast të konfirmuar me fruth, por vetëm një rast të dyshuar, i cili ndiqet në kushte shtëpie. Fruthi ka vaksinimin e zakonshëm që vaksinohet ai vaksinimi rutinë që kryhet te gjithë fëmijët që ne si qendër shëndetësore faktikisht kemi qenë mirë në realizime, kemi qenë një vaksinim pothuajse 100%, sidomos vaksinimi i fruthit është një vaksinim që ndesh rezistencë te prindit për shumë argumentime të përfolura jo me baza shkencore, por që ka pas rezistencë. Ne gjithsesi kemi pas të realizuar. Është e kjo quhet fushata, të themi, i vaksinimit që ka filluar që më parë, po dhe para vjetë në këtë kohë jam bërë një vaksinua një pjesë e mire populatës. Tani është duke u vaksinuar një grupë populatë që quhet periodë lindje 80-90 në këtë 80-89, për arsye se është supozohet që ky vaksinim mund të mos jetë efektiv në atë periudhë dhe kërkojnë një rivaksinim më rikujtes vaksinale, quhet. Nuk ka në një numër, se ne bëm një vaksinim të plot, vaksinimin po thuaj se 200, dhe tani duhet jemi në shifra 25 jetë, po të pak rëndësika se varet janë dhe njerëz që nuk janë në prezent. Jemi duke bërë dhe këtë fushatën e dytë të vaksinimit. Ne ju bëjmë, jo unë, po gjithë personeli mjekësor, i rikujton gjithmonë në natë e reja prindit që ta bëjnë vaksinë e frutit, se ja si ndodhi. Fruthi erdhi, tani jemi në Institutin e Shëndetit Publik, ka shpallur epidemin e fruthit, dhe vaksina është shqetëruar ndaj të gjithë, si pas kalendarit të drejtojë në qëndra shëndetësore të marrë informacione dur për vaksina. Nuk kemi asnjë rast të konfirmuar, kemi një rast të dyshuar që kemi kontaktuar me familje, po ndihet procedura, është në moshën që nuk duhet vaksinuar, të themi, ka kaluar atë, me gjithat do vaksinuar gjithë familje, është mbi 30 vjetë shumë, në shpeson që duhet është i vaksinuar regullisht presupozohet. Në njësinë administrative të Novoselës, deri më tani janë kryer 200 vaksina kundër fruthit.